do të përurojmë sot në Mirëmëngjesi i Kosovë, zonja dhe zotri, librin Krimi që pash me sytë mi, vëllimin e parë dhe vëllimin e dytë të autores Teuta Hadri. Doktoreshën e kam të tuar në studia. Mirëmëngjesi, mirë se erdhe. Mirëmëngjesi. Të shohim në pozicion ndryshe gjatë përditshmërisë tënde në punë me pacientët tjerë zakonisht të përkushtuar. Doktoresh, gjithashtu kemi lexuar dhe poezitë tua, kemi përcjellur në vazhdimsi edhe aktivitetin tënd të shtruar politik prej vitesh. Sot vini në studion e Mirëmëngjesit me Krimi që pash me sytë mi, të ndarë në dy vëllime. Po. Se shoj dhe rastin një ajtë edhe t'ju njoftoj, juve dhe me publiku që na përcjell, se sot në orën 12 në bibliotekën krajnë kombëtare, mbahet promovimi i librit tim, Krimi që pash me sytë mi, dhe ditar lufte. Kjo është ditar lufte? Po, ditar lufte. Cilë periud kohore e prej? Ky libër i përfshin ka dy vëllime, vëllimin e parë dhe dytë ku përfshihet lufta jonë, lufta popullit Kosovës, sakrifica e tij, shpërngulljet, vrasjet, krimet, gjitha këto që ka ndodhur nga momenti i parë me 28 shkurt në familje në Likushan, pastaj te masakra e Jasharëve dhe gjitha krimet dhe masakra e tjera deri në vitin 1998, natën e vitit 30, kur datë natë bëhen krime. Unë kam bajt ditar, ditarin e kam edhe original kështu shkruar me dorë. Dhe pjesa ajo që duket ka vlerë të zakonshme, por dhe pjesa e dytë është pjesa nga viti i ri janari, ku përfshihen gjitha përshtypjet e medjave, gazetaria, politika ndërkombëtare, politika vendore dhe dalja ime në luftën e UÇK-s si ushtare, mjeke, ushtrisë time krenare, ushtrisë shlirimtare të Kosovës. Deri në ditën e shlirimit në qeshorë. Doktoresh, çfarë ju shtyrit apo toni këtë libër, këtë ditar lufte, këto kujtime që realisht i ruanit prej vitesh me shumë gjelozi? Po, i kemi rrit me gjelozi, mund të më se kom qenë edhe figurë politike, në kam dashu të amaj atë balansimin politik në spartive politike, duke haruar një të kaluar tonë, atë vëgrindjet e përpashma dhe ato pashërimet tonë, atë poplej tonë, qytetarve dhe disa njërzve që u konvenante të kritikon të edhu që kënë, e mbaja ditarin ashtu si në formë të burgu të mshefu, si që më tha njëni paske mbajtur në burgu, dhe tani duke par gjendjen se popullë jonë, generatat e reja, rinia, mos të haroj një luft popullit tonë, një sakrific aqë të madhe, një shpërngulje, krim, një masakër, një spastrim etnik që i bërë i Serbia dhe shteti Serbë Kosovës, ta mendojnë të rikëthejnë jo të hakmirën dhe jasaj politike që ka ndodhë, po bile se paku të kujtohet aja për ju, sa kemi vujtur dhe këto generata do t'jen ato që do t'na vlerësojnë neve, do t'a vlerësojnë u që kënë, qytetarin e Kosovës, do t'i vlerësojnë mediat dhe gjithë ata dhe kontributin atyre që ka ndonë për të arë të rruga e lirisë, siç edhe e fituan. Dhe është një numri madh e tyre që realisht kanë sakrifikuar deri në vetminë për lirinë dhe pavarësinë. Unë desha të ndalna se në pjesën e parë edhe titulli i librit të shkrimit që pash me sytë mi ishte Krimi i parë që pash me 28 shkurt 98 në familjen Ameta i Likoshan. E aty isha shkuar në cilësin e mjekes me ekipin tim mjekësor për të vizituar ato nana dhe fmi që ishin mbetur ashtu të vetmuar ku në atë familje ishin vrarë dhe të antarë të familjes Ameti dhe kishte shpektuar vetëm gjevdeti. Dhe aty kishte pasur gra, fëmi të vegjil që vajtonin dhe u luqin të zoti kishin dalë në qilin e hapur për krimin që kishin dohë familjarëve të tyre. Ishte një përjetim që nuk haraja se une në atë gjendje në nëzori dorëza dhe i bëj vizit një shtatë zane e cila ishte traumatizuar dhe shumë vështirë e kishte për të madhanë mu anamnezën e gjendje saj të shtatë zanis. Si përfundoj në shtatë kyras? E lindi ajo zonjë bebe në vetë? Ajo bebe është interesantë, sa është edhe në libër, sa ajo zonjë ju mbetuar gjevdeti, sa dit ajo në atë krisë që kishte në atë gjendje të rënë shpirtënore, ku ishte njën dhe masakruar të familjes vetë, ajo në atë gjendje arritit me thotë doktoresh, këtë gruat ma kesh në dorë. Dhe ashtu e mora betimin ju zotova se unë do t'a lindje dhe vërtet e kom lindur atë femi. Mirë, duke shfletuar e pash se qëfar ka ndodhur më një nëntorë në datën që jemi sot, sepse për këtë është ditari që të rikujtosh
datat edhe momentet e caktuara me 1 nëntor 1998. Po lexoj mbase edhe për shikuesit, të kujtohet ti çfarë ke bër saktësisht në këtë ditë? Në këtë ditë unë mendoj tash është po momenti nuk mund të kujtohet. Ja, ti atë ditë, ja çfarë po bëje? Ishe munduar për 2-3 ditë rresht siguroje material shëndetësor, po. Si zonja Sherife Shala, ku shërira e ferratit të Sarrës. Po, tani më kujtohet. Tani më kujtohet ajo ditë. Ishte një ditë kur Drenica bombardoi nga gjitha anët dhe populli i Drenicës ishte shpërngulur nga fshatrat e vet. Kjo zonja Sherife Shala ishte një aktiviste shumë e shquar e Drenasit, që vinte vazhdimisht dhe merrte në shtëpinë time paketa apo edhe kese të ndarë në elonit për të ndihmuar popullatën e vetë në shtëpinë time. Unë e kisha arritur t'i sigurojë se ishte shumë vështirë. Ne furnizimin me material shëndetësor për Drenicën e bënim gjitha rrugët, edhe në rrugët institucionale, se në atë kohë kam qenë kryetare Këshillit Komunal Shëndetësisë, edhe në rrugët personale, vullnetare, kur kisha atë kohën e lirë. Kështu që me shërifën, ne arritëm të shpërndanim shpritësa, fasha, përveç shërifës ka ndihmuar edhe hava motër medicionali që ka qenë në familjen Shala. E gjitha jo familje i ka kontribuar vlloj shërifës, çështjes së luftës së Drenicës, duke furnizuar me material shëndetësor dhe mjete që ka kishte nevoj UÇK-ja. Kështu që ishim vazhdimisht në lidhje me këtë familje. Sigurisht. Doktoresh, ka momente të padiskutueshme, të papërsëritshme, ka momente të merri ankthi, makthi që keni përjetuar, ato çfarë keni parë me sy dhe kjo është krejtësisht e padiskutueshme sepse ju ato raste i keni prekur dhe shumë bukur që i keni shënuar dhe i keni mbajtur për gjatë kohë edhe për t'ua prezantuar sot. Alketa, unë e kam se tuti janë raste, e kisha vështirë edhe ta boja dhe shkrimin e librit më ka gjatur një kohë se noja ta shkruja një ngjarje apo një data që janë nga ditari që kishta shkruar me dorta, që janë në shtëp, e kisha shumë të vështirë se vazhdimisht kisha kujtime, une nuk e arrej masakrin e jasharej dhe kur ne arritëm të shpërthenim gjithë atë rrethim shtetënor, ushtarak të ushtrisë sërbe dhe hymë u futëm në tek jasharajt për të borë identifikimin e kufomave, edhepse policia neve nuk në lejoj, ekipet mjekësis ligjore në i kthej në rrugë, ndërsa unë e pata fatin dhe thëmë kisha fat të madhë të hi të marë pjesë në atë masa të shohë kufomat dhe trupat e familjeve jasharajt. Dhe unë e këtu du të ndalim edhe të publiku, se kam pasdhën edhe intervjis në CNN atë kohë, unë e nuk ka harë atë krimë, ku 53 trupa ishin të vrarë. Në mesin e tyre edhe sot, mendoj edhe kur duat flej, e kujtoj Blerim Jasharin, 5 vjeqar, ishte i vogël, ma ato gjepat e veq i kishtë mbushur me posterat e makinave, sportistve, dhe i kishtë futur në gjep. Nuk harej Blerina Jasharin, se harej atë bekimin e bukur 11 vjeqar, nuk harej gratë Jasharive të cilat ishin masakruar, dhe trupat e tyre ishin mënyrë më që njërzore që këshin bërë forcat sërbe. Nuk e harajt komandantin legendar Adem Jashari, i cili plumbin e parë kështë marë në balë. Do më thonë, populli jonë e kishte një komandant që vërtet nuk ja kishte këtyrë shpinë në armikut, por kishte luftuar me tërë familjen e vetë, me gra dhe fmi, vetëm për t'i rezistuar asaj barbarie sërbe, për t'i rezistuar ati gjenocidi, duke mosu ikon nga shtëpia vetë, duke mosu shpëngullu nga familja dhe duke i tërguar një mesaj shumë të madhë popullit të Kosovës dhe gjithë atyre që flisnin në atë kohë, si kur tash që ka filluar atë folit për UÇK-n, se vërtet, këj popull kjo tokë e Kosovës duhet të mbrojt me gjakun tim të Adem Jasharit, me gjakun e Hamz Jasharit, me gjakun e Shabanit dhe familjes me fmit e vetë. Pra ndaj është ndirë dhe krenari, kur gjitha ti krimi që shpjegojnë, që shofë dhe më kujtohet për agjumit, më përmbyllet me figurën legendarit Adem Jasharit dhe më duket si një ikone këti populli, si kur aji ishte shpëtimtari dhe vërtet Kosovës ishte shpëtimtari se populli kishte filluar të ikë dhe shpëngullet i shëntërojët e veta. Ky mesaj i forcoj shumë familje që edhe pse sërbet me makineri i shpëngunin, i vjedhnin, i kam një shtëpi, ata shkëshin nga një fshati në një fshat, ku kishtë maqet dhe prap me tenda, këtheshin, për t'i ndërtuar për sëri
ato kasollat e vetash në formë nailonave. Me gjithë këtë bazament shumë të fortë që kemi si komb, sepse liria I ka rënë të thellë në gjakun e gjithë atyre që ranë dhe u flijuan për lirinë dhe pavarësinë që sot ne gëzojmë. Më thuaj çfarë ka shkuar keq pas luftës? U habitëm pas të tjera gjëra dhe nuk u fokusuam më tepër për të dokumentuar dhe për t'u paraqitur botës atë se çfarë kishte ndodhur në një periudhë të shkurtër kohore, por me shumë peshë të madhe historike? Jo, unë nuk mendoj se u habitëm nga ajo që ndodhi, se neve Kosova na mësyn, na hin sa agjencitë huaja, me vjetra agjencitë huaja ishin futur për ta degeneruar forcën e rinisë tonë. Forcën që pritej se Kosova ka një kapital shumë të madh të rinisë, të fortë, të ndarshme, pa ndikim droge, korrupcioni, siç ka ndodhur këto. Dhe ne edhe në Kosovë u futën gjitha këto agjenci për ta shkatrua se këtë tru të rinisë, këtë gjeneratore që I paraqitet Kosovës dhe vetë fakt, vetë Balkani. Dhe më duket se shpesh bëj edhe analizë dhe një vlerësim se ishte frika europiane për të arë dhejt e kjo që Kosova, tipen epitetet u që kësë, unë isha vetë dalë për luftës dhe në radhët u që kësë, na u shimfu do tri me do dorëza kështu, gjysëm dorëza gishtat, edhe nuk I kësha parë kur u shtarët u që kësë. Dhe ja efshë një marë shumë të keqë, punuan ata, na nuk ditën të punojnë, ne I kishim emocionet se fituam lirin, nuk me nduan për vete, edhe dominuan ata të ja japin një pashqyre, që dhe sot ja japin ata që I kanë pas frikë, do shta kanë pas edhe në tërgjegjen, pëse s'kan dalin luvë dhe tash mundohen të një losin atë kra që nuk është mirë. Ushtria jonë ka qenë ushtri dije, të ne dijim, ka qenë ushtri jo e barabartë me armatimin e forcave sërbe. Ne kemi qenë me një automatë dhe shpeshe e kom edhe nditarë të ndryshkuar. Si që qënë të edhe një gazetari huj, është edhe atë në libër, ushtri e armëve, pistoletave. Edhe kështu që qa që krason, me gjitha te, bi këtë ushtri të pistoletave të vogla, zemrë, rinis tonë, unë sot kërinoa ma atrini, ma gjenerat, vërtet ishte kërinaria kombit, se babalarët e ty rishin në shtëpi, ndërsa djemë të rikëshin dalë dhe mbronin atë dhellë. Unë mund të thëm isha gati si nënë e tyre në luftë aty, në atë moshë. Dhe kom një kërinarit veçantë për atë gjeneratës që sot mundohën përsëri të njëtët persona. Unë edhe këta do të kësha përshkrua, është një ndjenjë, kur unë e shpëtova nga forcat sërbe dhe qama të rëthim që na kishin rëthuar sërbe, të këthim nga jasharaj në Prishtinë, ishte një fenomen në hanë të ajo heshtje, në ndjek të ajo heshtje vari, trupat I këshim lënë, dhe vim në këshillin e mbretjes drejtave të njerëzve, me Alim e Jusufin, Binakulin dhe Ilmir Ramadanin, dhe ulim, ajo hije më duk që më ndiqte, a kafet në Prishtin, ajo nga Komorani e tutje si jemi futur në hyrjet Prishtines prej Dardanis, ishte mbushur me njerë që pinin kafe. Po, e vërtet, ashtu ka qenë atë periudhë kohore. Tu dashëm ka të shumë vjetë pas luftës për të nëzirë ditarin? Une e thashe dhe pares, kisha me dyshje se une ju mundu të paraqes një tablo të vërtetë në gjarjeve. Pa e zmadhuar figurën e ushtarit të që kësë, pa e zmadhuar figurën e nanave tona, pa I do një kaje tjetë, ashtu si ka shkryrë shtypi, si ka shkryrë mediat, une I kom paraqitur, pa mundohar edhe gabimet e politikanëve të asaj kohë, une tim shefi, po tjetë një realitet që gjeneratat të reja, duke parë këtë tablo reale, do të binden, vërtet, për sakrificen, për ndërshmërin, e ushtrison shlirintarët Kosovës. Ju, jeni krenare për atë periudhë kohore? Unë jam shumë krenare, kisha fatë, ndoshta se shpesh në libër thëmë ku është Zoti, nga tani mund të them, ndoshta që ju më bëni pyetje, ndoshta Zoti ma mundësoj që une ta përjetoj atë sakrificë dhe sot të ndi krenari për atë që unë munduar, si në aspektin shëndetësor për lindjen e gjitha atyre nanave që ikni nga zonat e luftës për të shpëtuar, si nga ona tjetër edhe kështu ushtarake u që kësë, këmë qenë edhe vetë pjestare luftës u që kësë. Po pra ndaj edhe gjithë bisedën përmundohem të fokusoj pikrisht aty, sepse duke qenë pjesë e luftës edhe brenda për brenda
asaj periudhe kohore, atë ndryshe mund na i diskutoni gjëra. Ajo është krenaria më e madhe që jesh brenda, por brenda ta shohësh shoqtarin ton pa armë në dorë që don ti shërben Kosovën. Pas një lloj diskutimi. Sot kemi një tjetër realitet në Kosovë, një realitet krejtësisht të ri, ka një numër që po konsiderohet jashtëzakonisht i fryrë i veteranëve dhe atyre që kontribuan për luftën e UQK-s dhe për lirinë e vendit. Kemi komandant ushtrisë lirimtare të Kosovës të dënuar me shumë e shumë vite burg për raste që mbase nuk kanë dalë të vërteta. Akuza e akt akuza të ngritura kundër tyre, si ma shpjegoni sot gjendjen? Mbase në atë frim kolektive që keni qenë dikur? Jem reale, si në libër që kom qenë reale, unë mendoj se gjithë ata që kanë keqpërdorur emnin e luftës UQK-s, gjapu në ushtarit tonë, e mendoj keqpërdorim në forma ekonomike, si flitet e në popull. Unë e përthom janë institucionet tona që kemi luftuar, përthom përsëri me gjak për të ndërtuar ato që do të japin dënimin atyne që kanë bo keqpërdorime, dërsa sa i përket këti rastit fundi drenicës, vërtet e kom dini dhimbje se kom qene lidur me drenicën, kom qene lidur me ato familje, edhe vërtet është një rast që populli Kosovës duhet me ndoj. Pra ndaj e kom bërë edhe para libër del, që historia vazhdimisht nga duke munuar kam shefim si kur atë heroin e fundosim e varrosim, dërsa të korruptuar në ngrisim në piedestal. Pra ndaj që mos nga përsëritet historia, populli Kosovës duhet me ndoj se dënimi këtër në njërzve. Në momente lufte, unë e kom pa vetë, nga një person për gacak, i qetë, që i kësha plumbave, u shëndrova në një egërsin, lufta të shëndrën ashtu, se ti ishe balafacim. E heroinë. Jo, e thëmë ashtu, isha në gjendje me bo me ardë dhe ojtë ndoshta, edhe ndo një vrasje, si kur të me delte forta, ndo një sërë me ndoja ta kemi thikë, që mbaja në fund fundit të luftoj. Me sytet juaj keni parë, fëmi të vegjel, grashtat zëna, pleqt, njërës të mëshuar, të cilet janë vrare masakruar. Ajo ishte të ndit janë marë modhe në shpirtin të mëshuar. Pra ndaj ka qenë normal e gjitha. Marë modhe, edhe sot unë nuk i haraj ato figura. Nuk haraj me trupin tim, kom prejk Adem Jasharin, Homz Jasharin, Shaban Jasharin, se nuk e lanë ekipen mjekësore për ti bo egzaminimin e këfomave. Unë në ta aftësit e mija që kom kaluar mjekësin ligjore për a disa vite, mënojnë e ta përshkrymja dhe i kam do shkryme që i kemi marë shënimet, ato plagë shkaktura, a jam plagë. Fas vrasjes së kishte edhe masakrimet kufomave, mas i kishim vrarë, kishte edhe gjatë asinje. Zonja dhe zotri, duaj që të shkoni sot në Bibliotekën Kombëtare dhe Universitare të Kosovës në orën 12, si që dhe ta, për urohet ditar lufte, krimi që pash me sytemi, Teuta Hadri. Duaj që ta lexoni edhe të keni edhe ju nga një përshtypje gjithë se cili për vete për mënyrën e të jetuarit në atë periudhë kohore, për qasjen që ju është dhënë gjërave dhe për ditën që sot ne fatbërësisht falë gjakut të derdhur për liri e gëzojmë. Të falenderoj shumë që ishe në studio. Faleminderit edhe juve që më ftuat. Shumë suksese. Faleminderit. Do të shkëputemi tutje për momentet sportive, gjithmonë të përgatitura me zelë, kujdes nga gazetarin i sportit Visarduli, gjykata ndërkombëtare për sport, vendimin për Kosovën do ta merë më vonë. Gjiroja e katërt e ligës e kampionve fillon me derbin Manchester City-Barcelona, Galaxy e mposht Colorado në Ligën Amerikane në futbol, dërisa europianët të regojnë të sukses shumë në garat akrobatike me motocikleta. Shijeni tutje materialin.